Italiane gaja, banada sun bainana. Italiane gaja, banada sun bainana. Italiane gaja, banada sun bainana. Vadim, hey, Vadim, pas grave, viens. Zëllim, zëllim. Ja, vlaj, vlaj. Mas ma prisht, këtë fat, jetë që kam kështu se full kështu gnos. Ollë më dikon. Që mërë një mëm pak. Që mërë një mëm? Që një mëm që atë fësi një qatë kryl. Këtë me fësi? Qatë kryl. Pa le, për mas pak. Shpinë në temë nuk e fësi, këtë gjallë për të lojë këtë për lasre për ta fësi. Ikë bre mas më najgore, ullë, ullë zemre. Ja, mas më najgore, që pak një mëm? Ullë bre qëllë, mas më najgore, qëllë. Atë kaldëna në historiat furë që zihon Amerikë. Ska me kaldëna Amerikë? Ata, kaldëna. Balesës full, o vlo. Kaldëm, bre? 50 cendi, da, bedin. Bo, që zihon? Kërën të amakalo 8 vjetë në Amerikë. 8 vjetë. 50 cendi. 8. Ja bo në sanin heci. O, po mdu këtë ti. Ja bo në sanin. Të dojnë sen ato këndi se u pina? Bo. Ti ke po? Gjithë. Ka pa dhejrë, djoni. Full. Full, lez, full, lez. Qa shka pozit i mani? Kojno ki fa lasre, bre? Komedit, mërë. Hice, be, hisma, qiko bre? Hice, hice, hice. Ata ka dhejnë një story të temë. Po. Që? Kër pator, së në bdugin kësërë. Këtu? A vëtë këtu? Kë qani? Po. Kër a ardhë, më zirë në telefon. Ska? A dalë në pina kafe. A ti s'ka i zanë, a ti s'ka i zanë. S'ka vakt! Ta kuk të regunë! Ispa këtë kërë të këtu i të kërë zemë? Qërë e vetë që zorë puna, me vëzit njerëzit kjerë! Palidhja? Ditë sëzit me vëzit kjerë! Palidhja? Palidhja sëm palidhja! Thullë palidhja! Aji! Unë e që aty në spekha më helikopterin, bilis atë nuk më s'ka menja me rrëllë! Se në s'pëllëzë? S'pëllëzë kam herë! Bilis dje ngarib, dje thakin as ty, helikopterin me dhe dje maholës! Me dhez? Pa nuk dhezin! Nuk e di diska në klipa nuk o mirë. Nuk ka një herë din me zë e botë helikopterian që të farfoze. Po bre, interesant. E ka në vesë i shprehi. Kërbin gjithet për mduket helikopteri e ko që defekt. E ka. A ke lashton? O ti. O rib. Urno. Ro. Kush? Ro. Kush? O ro. Kush bre? Qu. Kus? Italohi! Haliti! Qu. Ue. O, pështin tëc. Ka. Pështin tëc, ha? A me jepësin, zat. A me jepësin. Ik. Juve? Djema! Do asha mja bërë një pyetje, a më se dhine ku e laboratori Livra? Kush? Laboratori Livra. Shka pëtë vinë Livra? Për shka shkot në laboratori? Mi budo analiza gjakut? Se hek? Që të smut? On jam smut pak ditë qka e kom nevoj. Se ku shumë mirë në ditë sotit? Qu. Kus më e gaj? Ku shumë mirë në sot, hajtë ka? Kus më e vetë njëve dheve? Ska, ma. Ajde, fal, ska kitë. Ajde, dhe ku laboratori ajo, se oni jam këtu më zërë, për më shumë laboratori, ju bënja ajgare. Kushmo të bëjë gare, nga mërë të bëjë gare. Hajtë bac, shka punë stane, leve shumë. Ajgare, se i kjem të probleme. A për të më të aplu laboratorin këtë? Hitë s'ka nevoj, veç bënë mirë më kalë zuko është. Laboratoria? O, dhe. Po, he, na mërë mungë në me t'i bëjë analizat këtë, na t'i t'pungë në bëjë. Po mërë, kam dhe, em t'i Shpeta, kam dhe. Shka me ka zu? Kam dhe i t'inaj për në analizat. Ka zëve pun ka pun, ka zëve shpej. A bëndje? Jo, s'pen jo. Gjithë bëz bëndje? Jo. Mos pëqel. O, du një ziptar që njuk ndje, e, pas më një. Mas pëqel, le. A ti kam dhe? E let ngullet, le. A ti kam dhe? Ka zëve. Shkull. Kjo është em t'i Shpeta. Jo. Thuje, em t'i Shpeta. Em t'i Shpeta. Jem zi Shpeta! Okej, edhe qa puna ti? Jem zi Shpeta, kjo është menager i emnimit edhe i ljurit. Po, ljurin e ka që unë posem se diska me kove dhe smut, e kjështë. Që kë? Që kë? A dinë më në qonë në andër i kom të sene?
Për një mekën e asë? Ne kemi shkondëra, pa ne bëjmë të punë në botë. Ne jemi ata që i regullojmë sistemin e muzikës në botë. Kazaj, kazaj zemre. Këtë jamre. Kazaj. Aj gore. Para me ndo, unë erdha me lyp laboratore dhe qëllova jo këto kinga. Ato është me hecë, me të qute aji. A mund ja? A përde me qute laboratore. Ka përden? Po dhe më gjithë e laboratore. Po bra, përde me qute me kjerë. A ty në bre? Mja bëj krogan? A ty në bre se ka ka qike mirë valoj për. Qishto u pat? Po bre, vica këna bli. Jo me që ke kërë. Por dhe të bljeti kësë diska ju tek. Qishto u pat? Po kërën të zbija. Së me bljeti të kërë, hajt bli. Qishto u pat në kullë li hana? Po bre, po. Pa bëj krogan dhe tani mu nuk me ke mu, që shi thojnë mu? Nuk me ke mu. Qetoria. Qetur. Në mes. Më shkush. Më shkush. Nuk me ke mu shkush. Shumë, pa bënë një kërë këtë dëmqonin e apertonit dhe në krypë unë. A për këtë jam mikro? Kemi mikro? Po këtë jam, është të obligim? Unë kom leje, unë kom leje, mujë, mujë, kom leje. Dhe na kje bëvaloj, dush për më dhomin për valoma. Për një me kene, a? Po, për këtë, a për të me? Sërisesh? Hajde, hajde, hajde. Ori, po ullim na për masë, për masë, se të i bësa, a vëndim. Shkojmë të qëll, mos u gotë, se jam këgja më repe kështu në këtë jam në vëzitje si për. Jo, mës tani. Kujdes, që tu ona majtë mundësia parë ka dal-dal? Hajtajt mës tani. Falem dhe i shumë, këke vajzë mirë. Për një me keni, a? Më më bëqenjë vajzë që janë kështu të qilë tërta dhe simpatike dhe nuk kanë komplekse. Mos u gotë, parok qatë gotë dysh në më në qatë. Jo, mës tani, se qatë. Bravo, të qëll. Unë e leje kom. Bravo. E jemi është dhe këj golfi, po këm lanë së fëmija, po luj me ta. O, kukon jam shumë e fatë, më thonë që i kum taku juve. Për një me a? Po, mara, po. A përshë këtë qëtë plac, a përshë ishtu qëtë plac? Kjo e e këna pa bli në... Të kur këna bli? 2007 mojt. 2007 mojt. Ka 30 cent orë, në këna bli të shqipon 18 mjerë orë ishtu. 30 cent, vëlla, këna morë që aty... Ka sove saj 18.000 ori 18.000 edhe nuk jadha nuk jadha ju kinga mërë kokëshi ju kinga ha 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 kinga jo kinga po mësë më fëndo me këtë fjallë se s'kam që afton të shpethe me ditë king na jem babat e kinga u për ndryshe kingman of Albanian jetë përgjësi all star që punën ti vojzë one për vëlla njëherë se jam të punu kur gjo e jam të mirë qështu me do punë. Po, ka shpia kështu, a? Po. Bravo, të cëllë, do më të bëjë kongë? Pësa bëni ju edhe kësi sana? Për një me keni, a? Oj, gora, e na kina studion perfekt. Hitet botnore që bëhon pej të sojdore. Nekse ka njerë dhe më të majtën bëhë kam zonë. Hej, vala po më që dit një, a? Lutë në, a përsa këtë, që? A përsa këtë vilën qëtu? Po? Këtë shpijen? Kjere? E gjyshës është, e gjyshës është, po. Vilë gjashkat, a ke po në erë? Vilë gjashkat, e gjyshës është, gjyshja jetën këtu. Për nënë, ka paskua kështu është producent edhe e merët me muzikë. Po? Me... Gjastina, që shokaj me i vogla i pishbiriki. Edhe me Justin Bieberin një punon një, a? Bieberi. Kumë lojtët, a? Lojtët. Ha? Lojtët, a? Të cullë, halos ki luti, jamër mësë bëgare. Kemë të Justin, më kujtojt që ka Justin Bieberi. Justin, i kishë su parët, të parë promë. Për me? 12 milion. U, ka ka bo mirë. Pound. So? Po fa trua, ko më rak me luë, sa pa të ullë, a vike luë këtë të menin. 12, të cullë, vishë 12 milion, pound. Dhe... Po, si janë më rëndësia, to janë punë pare e sapi. Qërë betonirken, qërë betonirken? Betonirken, po ka zaja, ka zaja. Qërë betonirken? Ka zaja. Betonirka mos ma e mira në Balkan. Bravo. Në kom në këse betonirken. Mos se ka zë pumpën. Se ka zë pumpën. Ska në vojnë. Edhe jo, edhe pumpë kënja. Adje s'ka më pumpa. Po, po, edhe pumpë kënja. Aja që e gjunë betonin, atë... Aha, jo, me loa pumpë kështo. Qfar pumpë e menuve ti? Benzinas. Jo. Ato në ato bejbi që nga e kemë shu. Na ma thonë me kerozin, me kerozin mjerën. Tutull, a je në lidhje kështu
Po, jo. Bravo, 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 bravo. Po la pare me këçiket. Bjons. Bjonsina? Po, ai, kur gjam bënë nervoz, ta ke hu, s'ma ke që biten, s'ma ke që atë. Ha, ik bre thash, nuk po mojë mërmo, nuk po mojë mërmo me muzika më morë. Valoj, të tapë përse edhe mu më kësë pasirë a gjejëdhia, që dhe ko? Veç pak? I po gjakësirëja, po komedi se komi... Mos jaqel, mos jaqel, hej, letëzijet pak vetë. Hej, edhe Bjose të me thonë njëni jo. O, kuku, a më tako një vëna jetë me të dhe po vishë një fata. Që të të mësë bëna e gore? A ta kaldej një sekret. E ko edhe një knemin pe emzi Shpetës. Lutna. Tja ke gjitha. Bi, a din shqiptarë që dojnë bi, bije Dukazinit, bije Dërnicës, bije? Bije onzve, okja, bije onzve, ja këmbalon. Mlojtët. Lutna, lutna. Halas ke lutë, sa kime lutë. E ta shtisht, a beshe këtë mejgjë këtu, që të gardhe, a beshe? Që tuk. Prej këtu e den Lipjan, krej të unë të shdojtë rrethi Lipjanit. E kre pa morë shumë lirë. Ka sakë mërë, 75 €. 75 €. 7 pak u konë, po e mërën privatizim 75 €, e 100 €. E vesh për qef i bleni ju këto anë? Po lujnë fëmije me tëpë, lujnë fëmija, lujnë të politikanët, vinë lujnë kësaj dhe këta politikës, vinë këta vëllim. Vinë bojnë, s'bohet atë, adenë, s'bohet atë që i thejtë. E, që musë gutë vish pak, të tullë su musë gutë vish pak shtu. A peshe ati objekti i qeverisë? Objekti, a peshe? Po? I unë është, me qira kemë shumë. E veç i bleni, që shtu hajta? Fërë fjallë, këtë! Ti kërro në gjinë. Këtë, ja jenë gjinë. Ja kërro në gjinë. Ty të paska beku, i lumi rrëtë paska beku. Bravo. Po, valla shumë e fatmi, po mdo këtë vetja që jam që jam të aku me juve, ju kitë kinga. Luta, luta, luta. Që mësia parë, që të mdëmojtë, këtë është djahtas. Okej. A o kënjotë të i gro? O, shumë, ekstremi mirë, shumë, unë i du shumë kërët. Ata se kina pun që së nga dhe... Hajde vizit dhe pak! Ja. E kemë në rarin kur këmë nguj beat që tashtë në vjenë dhe mas të mësirë qaj Eminemi se më ka lotë mësira. Jalla, Eminemi du të mja qirë. I në vritë shëmë dëshirë. Në vritë shëmë, ba, Eminemi du të mja qirë. I kirë shumë partë, dhe, i kirë shumë partë. Ma di kanë su, dhe, i kirë shumë kërët. Sa thash po shetit mjen dhe pak. I thash shumë i bitcoin. Po anë dhe se shumë kërëni mirë. Qështu këtu ngullën, a përshë këtu këtu, a përshë këtu betonat? Po? Na e këna marru për dje, i kemë lënë së letëtërën pak. Po, bro. Qërë e koruzën, e këna stru e koruzën. Ta është përdi me për shkup, ka vëzaj. Shkup, ku më dhja të ke e koruzën? Kur si jam konë shkup? A përdo shkupi me da pru qëtu në sante? Jo, më shkish me shku, me që të kera, shkujna. Je, njëherë jo si kjena, thash qatë bit e minimi mës të mate shpirtin se më ka... Bit të kry në minimit edhe në lëni kontakti, na, kur shkujna... Që ke minimi si më konë shqiptuar, ishë adin biten. A vjen ajna i herë në Kosovë? Prom ke këtu. Prom e konë. E, ku të thërnja, unë im, adin të shumë më tire dhe mu, me punë një foto. Sa po të vjen e i fërë zdrali, po gjitha i vagën jo! Ek bre, ek bre! Që ka gjoj? E më një një vagën, që ka? I madhe ki bo, alla më i vogën jo! E më i menë pishpirik. E Bjonsi, a vjena e herë? Kër? Bjonsi. Bjonsi? Po. A bët, kur po kështë e më tarpu Bjonsin? Po, për një me kur dush, veç... A po kështë e më tarpu Bjonsin në Malsheon, pazarën tajten? Bo, vëlla. A po kështë e? A po ba, a? Hajt, ndo, po ba! Ka je ma vonë cucull? Ala, jo, në vishë këmore i budu analiza. Analiza? Po? E këto analiza. Një bre, a... Po, vala, mire, ki heqë, blisë, budi pëse jam t'i bo, mirë, po një nështë tash. A je lutur? Po, vala. Shumë mirë, ati përska je së mundë. Falë në pak për ondra të tuo, cucull, qëfar ondra shki? Kjo së mundë dhe nuk e ko kustet. A te qëfar ondra kamë? Ha, cucull? Kam qef me bo një spot. Si te me nemi, da vëtëm, kam qef qështu shumë, apetin najsan hot, ama dhe cool, apetin me shumë njerëz, mu vesh, mu ndreq, apetin tipër, ku në gjusha, apetin si atyne qjo. E me knu, që shkënën? Jo, me knu nuk dija mo që përshamë, apete një sok që kredin ber me knu. Ta lidhje, pa! Ta lidhje me knu, kështë me knu, zetë! Krejt s'po din me knu! Nuk di, ma! O, kështë si ndërë që kjo MC Shpeta edhe MC Qami, me da bon orkestrimin edhe beaten, o... Mega hit! E, përshamë, kur më një ma boju mu që të spot? Dbo në eki! Kësh pullë ke me prek, mas... Lejforët lutna, për bita! Për bita, për miksim, po? Në glëbë.
Jo, edhe më gjerë, edhe më gjerë, edhe më gjerë. Ku, e, te përbi jam e faci, ju kom ta ku të gjështi për interesant. Tu të lamu në zhvish më së me fuar, vish një 3 sekunda. Po, më më se vëzë kjo rekena, kje më dalit edhe më pa të se. Kush, kush dhe? Pa, kja të los, a pet kja, dil njekma. Dil njekma, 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 njekma. Ti me telefona po mirë. Shka ora pet ka, ke maherë që tu. Ek bre, dil thuj është në zonë MC-ja. Po garanta edhe kjo po do mja bëni kong. Nuk moj më me bë kong zonë për ditë, po nuk moj. Do të mja bën. Më thon ti je të bën ai sam, s'ka je të bën ti tas. Tu bënu. Po këtu. Kani të bënu. Këtu. Aha. Kri. Me Lady Gogën s'ka bënë. Ku jo? I thash le më vë pa gagës. Po ani der me Lady Gogën ti li, e? Ba dhe koja ti atë salala, salala ti ja ke bën ka 10 çika. Po si fin çish? Çato ja keni bë ju Lady Gaga sa? Salala na. Po. Humrë që zjo. Edhe me Lady Gaga do më thonë ju punoni. Po vallai vetë otri aty var kupirit ja gravo, Bradley kupiri. Aty ne kem sa ka çastu se tash do të bëna i potpuri me Mahmut Faratin. Mes pe provojm. Po vallai çato. Po ka tek edhe Mahmuti është i tetovës djali mirë. Që zjo më. Çfarë smia bën? E ku ku tepër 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 jam gëzem sada. Që ju ndaku juve. Mos u shpreh cucull, mos u jap. Jo, jo, ti shumë ku di. Ai na për ditë kësaj edhe dil për me që qikë, për që s'me me folë me tonë, dil folë, dil. Haj, bërse që bëdallë. Dil. U, një me, qërë, hej, a përdo me ngu një bjetë fërët? Ha? Po? Qërë. Qire bjetë shonë? Bjetë shonë? Stotë qëllë? Stotë. Qërë, ngu e bitën, edhe ngu e henë mirë, ngu e krejt instrumentet që s'arrejhin, që s'frimujnë, që s'janë frime, krejt, ok? Po mbeti fortë. Po, bravo. Alo. Alo. Sotoni. Mirë, sigurt Sotoni. Ja, sigurt. Të lesh me këto që parë pa që parë todo sob, pa pas panaj gara, s'ka ku dhe njëri. Wow. Ço s'ka më thonë më ta? Ha? S'ka më thonë? Po dhe ratë pak këtoj MC jashtë në bazë mësi të më delë për para, hisë mësh gjatë qëllë në lëhetë. Gjatë ty të punë, të rëna për me gjithë. Ai. Çu. Ai mi, ai mi. Full. Full. A mi thunë zot. A iki. Ira. Ne! Wa, skien. Ja bunë të zi. Ti shumë pa dhënë arë. Skien. A ti sa minuta të pritë në këtu? O e di. A e din ti që unë jam të pritë këtu 20 minuta? O mos bërtit bëse natë kanë lok hirin mirë, po kjo çika u. 20 minuta. Të të pritën ti, po dalë përbën kruka me këtë anja? Jo, na, jo, po kje qika na ullët mu edhe emsi spetet na ullët tha me se kjetë nonën smut. U, nonën në kjetë smut. Kje qika e ka nonën smutë? Po, bilim duket ma smutë. Po kje me pas nonën smutë kjo nuk këtën si dreshtja, e të pas si dreshtë për këtën. Më duket ma spit ditë kje krejtë. Mës jo me dikë qilë po me, jo më stanin ty. Po, jo, më zbërtit, më zbërtit. Jo, me prit. Unë gjithë shpi, hajtë bre, hajtë bre, s'pa kryet, ja! Hajtë, bërtit, tita! Hajtë, ja, bërtit! Tho të lidu që të... William, sa këtë herin! Në zëtë mi? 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 Shkenda, po! Shkenda! E jadam një krug, makines është... E po asë është okull, merre, edhe e këthen apet nesën e se kishtë dhe se pak nëci. E kemi vajzë, e ka nënën pak smutë edhe e që më dejnë në laborator. E më të spetë, kë kjerë jështë i Shkendës, Shkenda nga blu mullo. Shkenda. A, kjerë jëtë. Gjashtë si ka mune. Zoni mësë janë i asë një unitë. Kjeri njëm të e pritë që sa. Mësë prishtë të një. Me dollë, hej, unë e Shkenda Dubova me dollë me bohaku. Me ma ladru kerin po është e nalta. Halku të ladrojnë. Me thonë halku i pas ka kjo një frajer, dy frajera, tre frajera, me kërë kërë. Qëndronë po nga është. Po, apo hypë mos e nërvazo, hypë flasin makinë. A din qëtë. A fullë makinë, edhe... Si kështë të dëzunë, mos ma... Unë i veshë qëtë di me folën. Qatë problem, ju tash e kini me mua. Urna? Apo... Nga, po shkojnë në makinë dhe flasin rrugës, se kena me shku të një parpunë. Mere se gjina i ka degnona qikës. Po, edhe sa kuptim. Unë mi degnona e nuk cënë si dresh, po qëllë po me ovurë. Prindni, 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 po, prindni.
tucel? A po tërë për masë kjo tika për ko qef mi gro kjerë që se si te? Këtë me punësu, shofere kemë. Shofere kina që tiken, a po dhe, dhe për masë, dhe. Okej. Për tjojna, he. E, për tjojnë në këtë qikën dhe në laboratorë, edhe në apës kujna, apë në qënë ditë të stacioni aftë mundësot. Ajo, qene, ku dani, nuk ka problem. Hajde, graj. Hajde, e mira, unë e qanë ka qikë. Kje, edhe unë e pa ullën për masë. Keq me bo mirë, keq me bo keq, zoti hajre bu. Pa ullën për masë, krej, të përbora mësë pëngujnë. Ku dani ullën e, ku dani ullën. Shkenda, më të po nervës. Më të po nervës. Parësë i zotë mirë. Më të po nervës. Më bërë në kranu t'i mandë dhe që am gjenë mu bre. Cus, lau him tripa. Lau him tripa, biti. Analiza dhe ke. Këti ka e ko pak një rast kalduva, po ti më të po nervës ke. Krejt naftin e pas një hargju. Kosh naftin? Marës pjo vjen. A për naftë të kja? Marës pjo vjen. Nisë shprishtin pej, po pak kredit mijat. Pelqen zonë jëtë, nëse nuk gaboj, këndon e kini farë në gjyre kështu, këtët bukur? Kam këndu, po, mas knuf shama. Dhe më t'aboj këng me Erihanen? A për dhe me bo me Erihanen, me Lady Gagën, me Minimin? O, mas fullirak. Se me bo mu ka, pëllë me këmua. Me s'baj gara. Ne bre, o, mas vërani, bre, o, mas vërani. Ha, që kështë janë shqiptar, vipin këng si Erihanen, atë që të maj def në gjyës, dikur. O, bre, gavrejlin. Po mos fulliratni, mare mos rrani vesh kallzoni ku më shku mas pori. E mos rrani çikën, a mos bëjnë ai sen. Nuk këto ni tut pasi ka vesh në gjithë. Çavo? Ja, kur gjan, kur gjan. Ah, mirë. Ktu, lojë ajo në kret kjo. Vi ti kam dhën ka kem trull. Ke trulli e to ka këtë në tonat. Tutu, shijo, fillete. Mos rrani mare çikën, mare në qof, çika tu rajt. Ti jas me fjalor çik. Tu rajt. Jem tu i rajt. Me fjalor kujdes lutna. Tu i fullirat. MC Shpeta është number one në glop ti, e din këtë punë? Po, number one. A po pëlqen biti? Heke pak, tutull. Kujna të shku, bre? A po pëlqen biti? A po, shumë e mirë, te për biti mirë. Po, e kem të shku në këtë punë e të është. E kërejt e qërë si jemi nemi. Shoferi është ta pagut kjo. Po, me soferi. Më janë të të rajt, më i qikti, asë të i një që janë të të fullirata. Jo, moj këto po bëshë në bita me Minime. Cucu! Kaldej! Edhe me Madonën bojnë bita. Bravo! Edhe me Madonën bojnë. Edhe shoferja ju, unë që shtonë. Unë e shofer juve. Po. O, jam të të rajtë. Jam të të rajtë, se jam të fulliratë. Unë jam të qutë tuj me një farveni, në laboratora, e ki nonën smuta. Qka kiti? Po, më në humilon, mësë me shku dhe. Ma, se me shku? Nona... Vic pak. A si e ti shofera? A je shofere? Shofere jema. Qka? Shofere. Qysh bërë në shofere juve? Dhe shofere e ka më në shofere ju ti për dokna? A unë pëse jem të të bo mirë ty me quderi që atje që ka kjo nonën smut shofer për dokna në tyja? Cucull! Shofere! Po të të rajt me janë? A janë të rajt? Po të rajt janë të rajt. Po të fullirat janë. Nale kjerë nale. Po po që ta nale. A ke cusla? Të hum një shumë së jetës dhije. Je të hum shumë në jetës. Qona ma të të rajt! Qona! Qika në shane! Po du me nejt! A për dhe me bo një dhe atë të poke! Dil! Dil mo! E hangre! Dil! Për jetë qësht e kjek! Dil! Që të pëgjerët? Që ti? Tec! Jasht! Te dhët jasht! Eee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 e
vjen gjatë. Kënerva pak, unë me kësi stripa jem sumë për dit. Nuk pjo vjen marës, pjo vjen e këni rajt qikën. Pi fullerat një femrat, marrës pjo vjena. E pa qikën që e kini bo me full vet me veti, këtë u tra nuk qika kur i ka eka to prej veshët. Besën zët, Shkenza nuk të raj. Besën zët. Kur? Rihanna pare, me sërë, mës malesin. Rihanna, mërë me sërë, shka mërë Rihanna. Mës malesin. Ja, lo sin se nuk një përdoj. Kini marrë në qofa, e di që i ka më një qimë pun të ju bo në kruka, juve ku ku mi u qumër e vla, bëni me më kalë dhërë. Mësi a pare, së të mojtë asë hindios. Ma labër e kjetë të thunjë zatë minjëra kjetë. A, kush, s'ki depe, mësë me të falcjanë. Falcjanë? Me gjarull. Me gjarull? Bon. A bon? Me gjarull në shkenë. Jarulli? Jarulli, po. Jarull? Unë me pokok me jarulla. Pau. Me zbani ajgare. Pe shpije ki këto. Shkenë. A kishtu një qinë shëmë malë shumë?
Një cinqe. Unë ti më dalon një cinqe. O nuk ta pas një cinqe, asnjë një ersh, asnjë kur gjë. Po në bankomati. Po çat bitonën se unë kam nevojë po çat bitonën, në bankomati diçka është. Te çfarë është për mëne me nemën xharullin ato këto? Po. 100 euro pëdera? Po, më kanë dhënë transaksion 9000 pound. Po de. Ani ti bispëni këtu. Ani heki, heki 100 pound. Edhe ti e sin tamam tani. Po no? Heki 100 pound aty. Po bankomati do të bëj. Ja, ti ja peç. Po ta jap rreth. Unë më dëgjon 100 euro ti. Me pa me pas tonën 2000 kisha thon hajt se po bëj kani këngë të mirë. 100 euro? Ja, 100. 100 çe. Ha nis ja knat ti çuj ti gjuj 100 euro. Nis ja knat ti unë ti gjuj 100 euro. E pse vetëm knun kër ty? Po e rrit çiko. Ma mas lutem. A ke shkë toka ju këtu? Po. Hajde jashtë. Kishte tek tash. Hajde jashtë. Po no? Jashtë, jashtë. A je sigurt çapo? O jashtë, jashtë, hajde. Më të nervoza bre. O jashtë. Kysh? Hajde jashtë, krejt jashtë, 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 jashtë. Je tu gabut. Krejt. Je tu gabut. Hej, jashtë, më ndal pikërit për 1 minutë. Për ty e kam. Hej, 3 sekonda iki. Jo, ti tra kotla, kotla, kotla. Hajde jashtë, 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 jashtë. Jashtë. Ti po kthe me sot lash. O jashtë. U ku po nervoz. Tom nervoz kaka. Jashtë. Këta për një me e paskanë.